Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Jemi me videon tjetër e të projektit GOAT. Për momentin jemi me videon e parë që po tregojmë se si po shkon ecuria, do me thënë në accountin që vendos aty tregoj për këtë rrugtim, i cili është accounti 703534 dhe qëllimi që kishim 5 deri në 10% për të kapur profit gati është mbyllur që me 5 ditëshin e parë. Pra unë e quaj të mbyllur si qëllim, e kuptoni? Kemi bërë diku 4.900 dolar profit duke tregtuar me funding pips çka unë po pres dhe payoutin që ta tregoj më vonë. Për t'ju treguar, vetëm në datën 25 tetor kam bërë 5.060 dolar, që i bie 5%, po minus komisionet e tjere tjere ka shkuar diku 4.900. Atëherë kanë qenë gjithsej 8 tregti të vendosura, kanë qenë 8 tregti të vendosura, shkaku që unë vetëm 2 tregti kam vendosur, po nuk mund të vendos tregti me lot të madh vetëm një herë. Pra tregtin, për shembull, nëse një tregti e vendos për shembull me lot 30, duhet ta ndaj në 3 tregti me lot 10 e diçka e tillë. Pra nëse shikojmë tregtit, kanë qenë vetëm Europoundi dhe USDCADi që kam vendosur unë që kam vendosur vetëm brenda një dite. Do të shpjegojmë tani pjesën tek Europoundi, do shpjegojmë dhe pjesën tek USDCAD. Po për sa i përket Europoundit, kemi pasur këto fitime. Pra këto kanë qenë fitimet dhe këto kanë qenë lotet. Nuk janë mbyllur të gjitha, do me thënë, në një moment kam mbyllur njërë këto të dyja, më pas këto të dyja. Pra, kanë qenë dy tregti në një kohë, tek Europoundi, më pas kanë qenë tre tregti në një kohë tek Europoundi, pra që janë në 4. Janë hapur, do me thënë, në orën, janë hapur në këto orar, tre janë mbyllur në 4, dhe dy janë mbyllur në 2 e gjysëm. Pra, diçka e tillë është. Data ka qenë 25 tetor, çka është kjo këtu. E njëjta gjë kam menduar, do me thënë, si tregti kanë qenë tregti të shpejta. Shkaku që, si që thash, do tregtoj me risk reward 1-1. Dhe në qëfë se shikoni, entrit janë pothuaj se 0.87 221, 0.87 200, pra janë diku në këtë zonën këtu. Pra marim shëmbull tregti në 221, kjo ka qenë një tregti. Stop loss-in normale kam vendosur më të vogël se sa 20 pips që e kam parashikuar. Për shembull, këtu ka qenë 10 pips. Pra ka qenë 10 pips deri në këtë moment. Dhe tregtia ka qenë kështu. Pra në Europoundin me këtë lloj tregtie, me këtë lloj stili ka mecur, janë kapur tek profit. Nuk do mend pse ka ndodhur kështu. Thjesht marr këto zonat e vogla në një orash, tregti në raport 1-1 dan, nuk është diçka e madhe për të bërë. Po përderisa i përket USD CAD kemi qenë në 25 tetor, kemi qenë në këtë pjesën këtu që ka pasur lajme. Pra në këtë pjesën këtu, kjo ka qenë një tregti riski, ka qenë një tregti me rrezikim. Pjesa që kam bërë diku 3000 dollar, kam bërë entry në 1.3843 dhe i kam mbyllur pothuajse, njërën e kam mbyllur në 900, njërën e kam mbyllur tek 800. Pra
si entry kanë qenë, kjo ka qenë scalping dhe këtu sa do pak të them të drejtën kam dal nga trading plan, pra kam dal nga trading plan, nuk është se kam e, nuk e kam, do me thënë, nuk është se e kam zbatuar, pasi trading plani im është që unë të trektoj vetëm me euro poundin dhe euro CFF, po euro CFF në atë momente nuk kishte ndonjë mundësi kush e di se çfarë, edhe kjo ka qenë tregtia e parë diku këtu. Pra diku këtu take profit i ka qenë 20 pips. Stop loss i ka qenë 20 pips. Dhe një tregti tjetër ka qenë pothuajse e njëjta, vetëm se e kam vendosur në 40 e pak dhe take profit i ka qenë tek 900. Pra këto kanë qenë dy tregti që unë i kam vendosur që janë mbyllur, do me thëmë vetëm me këtë bisht. Kanë qenë scalping, kanë qenë të shpejta. Shkaku që në qofse shkojmë edhe në 15 minutë që shojmë qarë që kanë qenë lajme. Dhe unë kam bërë entry vetëm me mbylljen e këtij qiriu, do me thënë, me mbylljen e këtij qiriu këtu. Pas kësa lëvizje të fort bullish që ka qenë diku 40 pips, u printua ky qiri bearish dhe unë kam bërë entry. Nuk është se ka qenë ndonjë gjë me konfluenca të mëdha, po kështu e kam vendosur ta tregtoj, domethënë tek euro te USD CAD, pra ose the CAD. Këto kanë qenë tregtit. Kjo ka qenë komplet profiti në 5 ditë ose në një ditë, po un po pres payout, në qoftë se shkojmë tek payouts. Këto kanë qenë dy payout të rëndësishme. Tani payouti tjetër, më falni, është nesër, po është në orën 10 e gjysëm, pra ja ku është payouti që po pres të treq tek kjo kam. Pra, gati gati qëllimin e arritëm 5% i bëm, po edhe këtë muaj, pra edhe nëntorin planifikoj që të tregtoj përsëri dhe të shohim se sa mund të arrijm, pra me euro poundin dhe euro CFF të shohim se sa mund shkojmë. Pra kjo ishte videoja e parë për mbledhse e tregtimit te ky account.